Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden njoftoi më shumë se 8 miliard dollar ndihmë ushtarake për Ukrainën për të ndihmuar Kievin të zmbrapsë pushtuesit rus gjatë një takimi me Zelenskin në shtëpinë e bardhë. Ndihma përfshin dërgesën e parë të bombave me precizion të lartë dhe raketa me rreze të mesme veprimi. Ne po e bëjmë të qartë se qëndrojmë me Ukrainën tani dhe në të ardhmen, deklaroi Biden. Right now we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield. Ne duhet të forcojmë pozicionin e Ukrainës në fushën e betejës. Dhe kjo është arsye pse sot jam krenar të njoftoj një paketë rendime për sigurinë. Së dyti, ne shkojmë përpara për ndihmuar Ukrainën të ketë sukses në aspektin afatgjatë. Duhet të mbështesim Ukrainën në rrugën e saj për antarësimin drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Zelenski prezantoi Bidenit atë që ai e quajnë planin e fitores dhe kërkoi sërish që Shtetet e Bashkuara të heqin kufizimet për përdorimin e armëve me rreza të gjatë veprimi që i ka ofruar Kievit për të goditur thellë brenda Rusisë për të shënjestruar objektivat ushtarake. Ne e vlerësojmë thellësisht që Ukraina dhe SBA kanë qëndruar krah për krah që në momentin e parë të këtij pushtimi të tmerrshëm rus. Vendosmëria juaj është tepër e rëndësishme që ne do të triumfojmë. Së bashku, ne duhet fitojmë. Zelenski u takua gjithashtu me nën presidentën Kamala Harris, kandidatën e Partisë Demokratike për presidente. Harris i tha Zelenskit se mbështetja e saj për popullin e Ukrainës është e palëkundur. Populli i Ukrainës po mbron me guxim shtëpitë dhe atdheun e tyre, lirinë dhe demokracinë kundër një diktatori brutal.